Ndërkohë Moisi Habila i afër mi ish ministri të brendshëm Sajmir Tahiri, i konsideruar si kreu i bandës që trafikon të droge armë nga Shqipëria drejt Italis, është dënuar me 15 vite burg nga gjykata e Katanias. Ndërsa për Nezar Seitin gjykata vendosi dënimin me 7 vite burg. Si pas prokurorisë italiane Moisi Habilaj së bashku me vllajën e tij Florian Habilaj i shpallur në kërkim, konsiderohen krerët e një grupi kriminal që ka trafikuar armë drog nga Shqipëria në Itali me vlerë mbi 20 milionë euro. Gjykata e Katanias gjithashtu dënoi Anton Oriela me 14 vjet burg, Meridian Sulajn me 8 vjet, Angelo Busaka 7 vjet dhe Giuseppe Grecon me 2 vjet heqje lirie.